Rreth lumit Trepqa, mbeturinat janë të dukshme në çdo cep. Për ndotjen e lumit të shqetësuar janë edhe banorët e kësaj zone. Për llogu do të mirë bëhet bashkë që duhet edhe me pastrojnë bashkë me rregull. Kretu kisha fajsu komunën, po jo pas kënaqshëm se nuk janë edhe ata nuk janë të kujdesshëm. Aty një më e mira që të vendosit i kamerë për shkak se është në rrugën kryesore magjistrale, po duhet me qenë pak edhe banorët pak të vetëdijshëm. Mirë po, drejtori për mjedis në komunën e Mitrovicës, Egzën Sadiko, thotë se janë duke marrë hapa konkret për largimin e mbeturinave. Me lumin Trepqa është vërtet që po kemi probleme me deponi ilegale të cilat po derdhen ato në lumin Trepqa nga qytetarët e pandërgjeshëm, po si drejtori ne marrim gjithmonë hapat konkret e cila është pastrimi me eskavator, domethënë me kompaninë regionale Uniteti, pastrohet në mënyrë të rregullt dhe të vazhdueshme. Se nëse hudhin mbeturina do të pasojnë gjoba deri në 500 euro. Me një që këto në Kosovë të vendosim një kurth të mbeturinash, pasi që mendoj se është mënyra vetme për të ndaluar atë deponi që ndodh ato. Lumi Trepqa buron nga zonat malore të Bajgorës, e derdhet në lumin Sitnica e pastaj përfundon në lumin Ibër.